Mi mbrëma, miq, si ka luat sot? Unë ja këtu në shtëpi, jo keq, po e kam të qartë që xixat do fillojnë pak nga pak nesër. Po, s'kemi asnjë rrugë tjetër. Duhet ta marrim me qetësi dhe kokforësi. Të stërvitemi për një luftë që nuk do të jetë e shkurtër, me zakonet tona të jetës përditshme, që na cimbisin në çdo moment. S'kemi parë gjë akoma dhe kjo pa asnjë shaka. Kini parasysh se 2 javë të ardhshme janë ato që do na tregojnë shkallën e agresivitetit virusit në të gjithë territorin tonë. Rritja e numrave do të vijojë dhe sot nuk e kemi dot përgjigjen se sa lart do të ngjitet kurba. Por është e sigurt që çka po bëjmë bashkarisht është e vetmja rrugë për ta penguar rritjen, s'ka ilaç tjetër dhe këtë do vazhdojmë bëjmë. Ndjesës atyre që kanë qenë të vëmendshëm në marrjen dhe thithjen e informacionit zyrtar do t'i tingëlloj si përsëritje, por janë akoma shumë ata që duhet t'ingullisin mirë në mendje disa parime themelore të kësaj lufte. Ja, për shembull, shumë kush vazhdon i bie në mënyrë të përsëritur madje 127-s duke kërkuar me insistim të bëj testin sepse ka ardhur nga Italia apo ka takuar dikë që ka ardhur nga Italia. Jo, nuk është ky një kriter as për të shqetësuar, e jo më pastaj për të bërë testin, sepse 80% e atyre që do ta marrin virusin nuk do të ndjejnë asgjë. Dhe s'kan për ta marrë vesh kurrë nëse e morën apo jo koronën. Pra, secili prej nesh duhet sillet njësoj sikur ta ketë virusin dhe prandaj duhet të ruaj të tjerët, pavarësisht se mund ndihet shumë mirë. E dyta, nuk mjaftojnë disa shenja gripi për t'u alarmuar apo për të bërë testin. Nëse nuk kemi asnjë vështirësi të veçantë përveç shenjave të zakonshme gripale. Shpallja e pandemisë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë përcakton edhe kriteret bazë të marrjes testit, të cilat lidhen të gjitha me një gjendje më të vështirë se sa ajo e simptomave të lehta gripale. E treta, shumë kush shqetësohet me drejtë për deri kur do të vazhdojmë të nënshtrohemi masave shtrënguese, për qarkullimin sidomos me makinë, sepse kanë arsye pune e me radhë. Por këtë nuk e dim, dhe askush, askund botë nuk e di. Ajo që dim është se sa më shumë të shtrëngohemi sot, aq më shumë e kemi bërë tonën përballë këtij armiku që vjen bashkë me të panjohura ende të mëdha. Prandaj, durim miq, durim dhe as pak frikë, por shumë, shumë, shumë kujdes. Mos harroni se 80% e atyre që kanë simptoma e kalojnë me sukses sfidën, duke ndenjur në shtëpi dhe duke bërë të gjitha ato që bëjmë kur jemi me grip. Ndërkohë, dua t'ju informoj se kemi vendosur sot të ndërpresim fluturimet, transportin detar dhe atë toksor me autobus me Greqinë fqinje. Për momentin, autoveturat do të vazhdojnë të lëvizin normalisht. Ndërsa transporti i mallrave asnjëherë nuk do të ketë ndërprerje. Njësoj siç do të me Italinë. U informuam sot se fqinji tjetër, Maqedonia e Veriut, ka vendosur ta mbyll hyrjedaljen me në doganën e Blatës dhe ta vendos Dibrën e Madhe në një regjim masash shtrënguese. Pak më parë, Turqia deklaroi mbylljen e portës për fluturime nga Europa dhe ky është një tjetër shembull për të kuptuar pse ne bëm gjën e duhur në kohën e duhur, njësoj si Turqia në këtë rast, e cila nuk e mbylli portën përpara se sa virusi të shfaqej në territorin e saj, sepse e kemi përsëritur, kjo nuk vlen.
Nesër zinxhiri i ndalimeve të aktiviteteve tregtare shtrihet përtej Tiranë-Durrësit në qargjet Shkodër, Lezhë, Elbasan, Fier dhe Vlorë. Kudo do të mbyllen po njësoj të gjitha lokalet dhe mjediset e mbyllura, si pas të njëjtave kategori si në Tiranë-Durrës. Nga dita e diel, në orën 6:00 po ashtu, do të ndalohet jo vetëm qarkullimi brenda, po dhe qarkullimi në rrugët nacionale që lidhin Vlorën me Fierin, Fierin me Lushnjën dhe Shkodrën me Lezhën, pra perimetri i mbrojtjes do të zgjerohet dhe do të ndalohet edhe qarkullimi mes Elbasanit dhe Korçës. Që do thotë se në perimetrin e blinduar do të kputen lidhjet mes këtyre qyteteve për autobusët apo automjetet private. Do të qarkullojnë vetëm automjetet që hyjnë në kategoritë e lejuara brenda perimetrit Tiranë-Durrës. Nga ana tjetër, të gjitha kompanitë prodhuese dhe supermarketet e shërbimit që nuk hyjnë në listën e aktiviteteve të ndaluara, duhet marrin masa që ditën e hënë të sigurojnë transportin e punojësve të tyre, duke vënë në dispozicion autobus të akredituar nga policia e shtetit përmes të njëjtës rrugë në adresën e policisë rrugore me email apo të akredituar mjetet e punojësve të tyre. Po ashtu, të gjithë punojësit administratës, cilët nuk janë shkëputur nga puna, dhe, zao, të lutem, dhe s'mund ta kryejnë detyrën me internet nga shtëpia, duhet të sigurohen që ditën e hënë të pajisen me kartelen e tyre identifikuese, për të mundur të qarkullojnë me automjetin e tyre privat. Po sot kemi punuar gjatë gjithë pasdites për të hartuar aktin normativ të masave dhe të sankcioneve për të gjitha veprimtaritë e ndaluara dhe duke ju kërkuar të gjithë një ndjesë, një miherë ndjesë, po ju informoj se sankcionet për shkelësit do të jenë të ashpra dhe do të shkojnë duke u përshkallëzuar. Duhet po ashtu që prej ditës hënë të gjitha kompanitë mediatike që kryejnë shërbime televizive të ndërpresin çdo lloj programi me më shumë se 2 persona në studio. Studiot televizive, të cilat punojnë në mjedise me ajër të kondicionuar dhe mbledhin më shumë se sa 2 persona për spektakle apo programe të llojeve dhe formateve ndryshme, janë vatra të rrezikshme në këtë luftë me armikun e padukshëm. Dhe këtu ju lutem të gjithëve të evitojnë ajrin e kondicionuar, sepse e ndihmon për hapjen e virusit. Ndërkohë që hapja dritareve sa më shumë gjatë gjithë ditës ndihmon në mbrojtjen prej tij. Kështu miq, kjo do të jetë jeta jonë në periudhën që kemi përpara. Asgjë tjetër s'bëjmë dot dhe s'na falet bëjmë. Në këtë të keqe të madhe që na zuri, të gjithëve së bashku, pa dalluar asnjërin, le të bëjmë edhe ne më të mirën e mundshme, të gjithë bashkë pa dallim dhe le të nxjerrim më të mirën nga vetja, duke ndihmuar njëri tjetrin si individ, si familje, si popull. Po edhe le të gjejmë të mirat jo të vogla brenda kësaj të keqe e të madhe, duke rilidhur shumë fije të kputura vëmendje dhe angazhimi nga ato fije të holla me fëmijët, me prindrit tanë. Më e mira do të bëhet në fund fare edhe çfarëdo çmimi që do të detyrohemi ti paguajmë kësaj lufte kaq të madhe, kini besim se më të mirë dhe më të fortë do të dalim prej saj, si individ, si familje, si popull dhe si vend. Shqipëria nuk do të gjunjëzohet nga kjo luftë dhe më e mira për Shqipërinë është ende për të ardhur.